Unë e thash që ka marrë interesim të madhë për t'u lexuar, ka marrë komente të shumta, shpërndarje të shumta, një prej lajmeve të javës së kaluar që ka qenë në portalin Familja Jon, ku kemi folur për karakteristika të njerëzve të ndryshëm dhe më shumë të fokusi ka qenë tek sjelljet manipulative. Dhe si të tillë, konsideruam të nevojshme me e trajtu më gjërësisht, më thellë me juve. Si mund t'a dallojmë një person manipulant? Çfarë sjellje ka? Tash është një koncept i gjerë i cili në ombrellën e problematikave të çrregullimeve të personalitetit, po dhe problematikave tjera. Pa. Mirë, po ndoshta sot do ta trajtojmë nga një këndvështrim tjetër, sepse na shumë shpesh kemi të bëjmë me sjellje manipulative. Edhe nuk është që nganjëherë nuk dallohen shumë lehtë, domethënë janë të dallueshme, mirë po personat ka shit të cilve bëhen këto sjellje janë të cënueshëm. Edhe ndoshta ideja e personave të cilët tentojnë për me manipulu tjetrin, zakonisht kanë tendencë për me janë gjallë ndjenjën e fajtë, dhe më thënë karakteristikë ose specifik kryesore e personave të cilët ushtrojnë sjellje manipulative ka shit tjerve, është nevoja për me përfitu në një mënyrë më të lehtë, jo të shëndetshme, jo të drejtë, por mbi të gjitha me pas edhe me ushtru, jo vetëm me pas edhe me ushtru, por edhe me shtri, më thënë kontrolin në disa pika, për shembull tek personit tjetër. Edhe është e rëndësishme me cek që sjelljet manipulative i hasim në të gjitha marrëdhëniet që muajmë pas me njerëz, për shembull potencialisht manipulativ. Të fillu nga pjesa e marrëdhënieve familjare, shoqënore, mandej edhe po, marrëdhëniet në punë, kolektive, pastaj edhe marrëdhëniet e tjera, për shembull ku me konotacion është nevoja për me shtri një farë pushtetit pashëndetshëm me qëllim të përfitimit. Nuk po flas vetëm në aspektin e përfitimit, në kuptimin me pas diçka ose me përfitu diçka nga i person, po thjesht një farë mënyre me zhvesh prej autoritetit që e ka, ose edhe në qëse nuk ka autoritet rolin që e ka në familje, në punë, ose ku do në shoqëri. Dhe kjo është, do me thënë, ndoshta fokusi kryesor i personave që ushtrojnë sjellje manipulative.